Task Forca e Prokurorisë së Tiranës ka përfunduar hetimet për abuzimet me tenderat e ndërtimit të rrugëve në bashkinë e Kamzës, pa lëvizur asnjë presje nga akuza për kryetarin e bashkisë, Xhelal Mziu, madje duke i shtuar akuzës edhe një të pandehur tjetër, drejtorin e tatimeve në bashki, Bujar Loshi. Në total të pandehurit për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe shkeljes së barazisë në tendera, janë kryetari i bashkisë Xhelal Mziu, drejtori juridik Altis Hoti dhe drejtori i taksave Loshi. Hetimi nisi pas denoncimeve të kompanive Gjoka Construction dhe Alba Via. Gjoka Construction u përjashtua nga ndërtimi i rrugës Gjimi në Valias, edhe pse kishte fituar tenderin, për shkak të disa pretendimeve të ngritura nga Mziu dhe Holti më pas. Si Gjoka Construction dhe Alba Via kanë denoncuar se janë ngarkuar pa të drejtë me taksa, dhe kjo ka futur edhe Loshin në grupin e të pandehurve të prokurorisë. Dosja pritet të dërgohet në gjykat për fillimin e gjykimit. Kryetari i bashkisë Kamzës u arrestua dhe u mbajt 25 ditë në paraburgim, derisa gjykata e apelit e la në masën e detyrimit të paraqitjes, deri në përfundim të hetimeve për tenderin e rrugës Gjimi.